Derisa zbritjen e token e Kosovës nuk qep plotësisht në djeni se qfar ishte vendosur për të. Tek të enjtën Nasim Haradinaj si dhe mbrojtësi i tij pranuan vendimin e Ekaterina Trëndafilovës se nga tanje tutje i dënuari për pengim të drejtësisë do të lihej i lirë para kohe nën disa kushte. Haradinaj, deri më 24 dhjetor 2024, kur do duhej ta përfundonte dënimin prej 4 vjet e 3 muaj, ose një datë më hershme, duhet u përmbahet 10 kriterave. Garancia se do të banoj tër kohën në adresën e shtëpisë, shënuar në parashtrimet e Haradinajt, të informoj administratorën dhe stacionin e policisë të identifikuar nga administratorja për ndërrimin e vendbanimit të përhershëm në varësi të miratimit nga kryetarja, të paraqitet çdo javë në stacionin e policisë të identifikuar nga administratorja. Pasaportën e ti duhet t'ja dorëzoj administratorës e nëse dëshiron të udhtoj, i nevojitet leje e posaçme. I duhet edhe të mos kontaktoj me viktima ose dëshmitar të mundshëm në speciale, të mos bëj deklarime publike vet apo përmes personave tjerë e po ashtu të përmbahet nga një vepër që e dërgoj në Hagë. Të mos bëj komente negative, të dhunshme, friksuese, kërcnuese ose shtrënguese ndaj ose rreth dëshmitarve të mundshëm, ose personave të tjerë që janë të rrezikuar për shkak të bashkëpunimit të tyre me dhomat e specializuara, dhe ndaj ose rreth zyrtarve të dhomave të specializuara ose të ZPS-s. Lirimi i parakoshëm Nasim Haradinaj t'ju mundësua 2 muaj pas vendimit të njëjtë për të bashkë akuzuarin Hysni Gucati, me arsyen se ish nën kryetari i OVLOQK-s kishte marrë vërejtje për thyerje të rregullave të fundit herë më 15 mars 2023. Shkeljet ishin deklarimet e dhëna për media të pa autorizuara apo përmes bashkëshortes.